Punimet për ndërtimin e një pallati të ri në Durrës kanë krijuar probleme me banorët në zonë. Sipas tyre, nuk po zbatohen kriteret e përcaktuara, duke vënë në rrezik jetën e familjeve në lagjen me numër 16 në rrugën Marlin Barleti të qytetit Bregdetar. Frika e banorëve është rënja në kontakt me energjinë elektrike në mënyrë të veçantë për fëmijët. Gjithë në pallatin ton ku ne banojmë, që është pallati 1887 rruga Marlin Barletit, po ndërtohet një pallat i ri dhe ata po bëjnë po marrin rrymën elektrike nëpërmjet rrugës, siç ju e shihni, që në po prishin trotuarit, po kalojnë një tub që është pothuajse as 10 cm ngjitur me rrugën. Unë mendoj që ky do jetë një problem tepër i madh, sepse këtu kur bjen shi, përmbytet dhe ujt vjen në kontakt me rrymën elektrike dhe mund të jetë shumë problem shumë i madh për banorët, për ne, për fëmijët, për gjithë ne që jetojmë këtu. Problemi i madh është këtu se po vendoset trefazori mbi trotuar, mbi ujërat e zeza. Ure de barda, vetëm këtë është qëllimi jon. Që kjo nuk është e drejtë. Mbushet me ujë këtu, energjia e trefazor, mund të plasin, mund të ndjenin fëmijë në gjë. Kemi frikë për banorët e pallatit. Është hapur trotuari dhe po vjet 20 cm thellë, që ai nuk e ka 20 cm, duhet të jetë 1 metër thellë, 1.5. Edhe duhet këtë parametrat e vetë që këtu ka energji. Nuk ka energji, prandaj. Jemi të për këtë jemi shqetësuar më tepër për këtë punë. Se po vendosem mbi trotuar dhe 20 cm thellë, trefazorsh. Me lagështia, po, mbi ujërat e zeza, mbi ujërat e barda dhe kemi frikë. Këtu luajnë fëmijët. Këtu luajnë fëmijët dhe luajnë edhe ne që kalojmë. Banorët deklarojnë se kërkesat e tyre mbi situatën e krijuar janë të përsëritura, ndërsa mbeten në pritje të ndërhyrjes të institucioneve që deri më tani nuk kanë marrë asnjë mas për t'i ardhur në ndihmë këtyre familjeve.